Familjarët kanë denoncuar zhdukjen e djalit të tyre Sherif Mukaj nga Kolonja. Fati 28 vjeçarit ende nuk dihet, ndërsa kontaktet me familjen i ka humbur që prej datës 1 nëntor. Babai 28 vjeçarit Sherif Mukaj shprehet se djali ka lënë në shtëpi makinën dhe sendet e tij personale, kartën e identitetit dhe një telefon. Kontakti i fundit ka qenë në datën 1, ditën e hënë ka qenë. Kemi folur taksi, e ajo mirë, mirë, kaq. Pasaj mes kemi patur kontakt. Në makinë s'ka asnjë gjë në makinë. Tëra dokumentat, që kishte pasaportë, kartën e identitetit, tëra i kanë në shtëpi. Familjarët të cilët jetojnë prej vitesh në Amerikë, shprehen se djali i tyre nuk ka folur me asnjë para se të largohej nga banesa, ndërsa të shqetësuar kanë udhëtuar nga Amerika drejt Shqipërisë për ta kërkuar. Po janë ca djem nga fshati janë. Ata i kemi pyetur, pim kafen, iku në shtëpi, kaq din, s'din gjë më shumë. Asnjë lloj shqetësimi s'ka patur. S'ka patur, edhe leku si mungonte. Djali punonte, ku gjente punë, punonte. S'kishte punë, rrinte. I pe fire prokuroris sa më shpejt hapet telefonat. Sa më shpejt hapet telefonat. Të marrin vesh një diçka që është bërë, që ka ndodhur. Tre qytetarë kanë hedhur dritë mbi vendodhjen e 28 vjeçarit, të cilët kanë telefonuar në emisionin Pa Gjurmë, duke thënë se kanë parë Sherif Mukaj në Shkodër. Në Shkodër Hani Hotit, kilometri 6, afër bar restorant Havana. Dhe çfarë keni komunikuar me këtë djalë? Më kërkoj 5.000 lekë, sa jam tha, nga Kolonia, sa kam gjel jashtë, sa kam du lekë, sa me ikë deri në Tiranë, sa të më bën 4.000 lekë autopuzi. Po, kam dalë prej punët e norën 12, vetëm këtë djalin, këtë figur djalit, po, e kam pa për bisedon të me një fmi, edhe mua me bani shumë për shtypje dhe shikjova se qa pa bisedoshin, po, edhe o në futa të buka me ble buken, jam këtë dhe një herë i kam pa, por i kem një qëntri 15 vjeqë. I ati 28 vjeçarit nga fshati Starje i Kolonjës ka treguar se i biri nuk ishte person problematik dhe as nuk ishte probleme financiare. Sherif Mukaj i kërkon prokurorisë të hapë sa më parë telefonin e të birit për të zbuluar se me cilat persona komunikonte për të hedhur dritë mbi fatin e tij.